Shkelja e procedurës sa po ndodhi? Sa minuta jepet fjala për procedurë? Sa minuta jepet fjala për procedurë? Po pse nis fjalën përfaqësuesi i Partisë Socialiste duke kërkuar respektimin e procedurës dhe ju shkeni procedurën duke të dy fishin e kohës. Po pse dy herë më shumë se sa lejon koha? Pse? Apo sepse disa janë më të barabartë se tjerët, e para. E dyta, ju e kam thënë seancën e parë, se keni njërin këtu, që si që trajton ju, kujton se mund të na trajtoj dhe ne. Ju e dini që ishni me gojën e ti. Edhe me gjëra tjera, po ta lëmë këtu. Ju e dini se që ishni me gojën e ti. Po të vi këtu dhe të përdor atë gojë, ja kam thënë herën e parë ma të mirë. Ma të mirë. Se nuk do marrësh atë që meriton, do marrësh dy fishin e asaj që meriton. Kështu që kur fillon sulmet ndaj grave, që janë pjesa më e dukshme e shëmtisë së portretit ti njerëzor dhe politik, që ju e njihni shumë mirë, qofse ju ja pranoni zonja socialiste, t'jesh e sigurt, t'jeni ju e sigurt, t'jetë çdo kusht tjetër i sigurt, që fjalët mbrapsht janë më e pakta. Më e pakta. Se ne jemi shqiptar. Dhe si shqiptar, jo kur të fyë zonjat e PD-s, po dhe juve po t'ju fyë këtu në sallë, ai meriton pak më shumë se fjalët. Meriton ta trajtosh si të shtrajtohen ata të paburr që e ndërtojnë verbin e tyre dhe jetën e tyre mbi komplekset që kanë ndaj grave. Kështu. Okej? Tani të vim të thelbi. Me drejt tha Zoti Mediu, e gjitha bëhet për të hequr bisedën nga thelbi. Dhe thelbi është që ky ka marrë më shumë borxh se të gjitha qeverit që nga 1990 e njishi. Borxhin e ka marrë në emër të shqiptarëve. Nuk ka vënë hipotek as Sarajit dhe Surrelit, as bijuterit e veta, apo të afërmve të vetë. E ka marrë nga xhepat e shqiptarëve. Ka vënë hipotek të ardhmen e fëmijëve të shqiptarëve. Ku janë parat që ka marrë borxh? Ku janë taksat e rritura? Ku është çmimi i rritur i energjisë që paguajnë shqiptarët? Në çfarë forme po ju kthehen shqiptarëve? Ja rritur rrogat? Jo. Ja rritur pensionet? Jo. A është shëndetësia falas si që ka premtuar para 8 vitesh? Jo. A i bëri legalizimet falas? Jo. A hapi 300.000 vende pune? Jo. Largoi 500.000 shqiptar nga vendi. Sepse janë mbyllur me 10 mira. Vende pune dhe punësusit. Ditë për ditë e javë për javë. Plus skojnë në pasigurinë ekonomike që ka shkaktuar ky. Po ku i ka quar to lek, xhanëm? Ku i ka quar? Dihet ku i ka quar. Mjafton të lexosh dokumentat e shtetit, lexo kontrollin e lartë të shtetit tot 8 vite dhe e kupton ku i ka quar lekët ky. Dhe e vetmja gjë për cilën nuk do të flasësh kjo. Sepse kjo e nxjerr zbuluar për çfarë është, një band grabicish që maskohen si qeveri sepse grabisin zgjedhjet. Sigurisht, besimi i investuar te Partia Demokratike dhe te unë si lider i saj është besim qytetarësh për ndryshim. Kurse ajo tjetra është besimi kriminalëve, i cili fakt është mos besim, se nuk japin veç votën e tyre për Edi Ramën, por fusin bedelet e tyre në grupin parlamentar. Ju ave në krye komisioneve të Partisë Socialiste në përrethe. A ka socialist ndeshëm në Shkodër që nuk e di se kriminalët janë shefat e vërtet të organizatës që kanë mbetur aty? A nuk është e gjëra gjë në Elbasan, në Peqin, në Fier, në Vlorë, në Durrësin, Evangjush Dakos, që edhe kësaj radhe është kapur me të njëjtën avaz si zgjedhje më pashme. E pra, ja një pjesë e trinomit. Pushteti grabitet me kriminal, që të vazhdoj grabitja Shqipërisë me këtë të ashtu quajtur buxhet, që është letër paketimi e vjedhjes dhe vazhdimit të vjedhjes së shqiptarëve.
Borgji është rritur, taksat janë rritur, çmimet janë rritur, faturat janë rritur. Ku shkojnë parat? Shko si mashtron, thot. Rruga e Arbërit është shtesë e paparashikueshme. Ishte 33 miliard në buxhet. Ligji thot 20% është shtesa. Si e çon 58 miliardi? Si e çon? Qa janë punimet e paparashikueshme? Tuneli, që dihet që 1992 që duhet tunel për të shkuar në rrugën e Arbërit, punimet e paparashikueshme janë vjedhjet. Vjedhjet e përbashkëta. Të Edi Ramës dhe të oligarkut, të cilit i është dhënë vepra me mbi 2 fish çmimin. Dhe këtu e sjell ta miratoj, dhe këta do ngrenë dorën, të mpirë nga sensi i përfaqësimit politik, të mpirë nga sensi i përfaqësimit socialistëve taksapagues, të mpirë edhe nga sensi të qendrit prindër të fëmijëve, në emër të cilit po marrin borxh për të paguar një rrugë me 2 fishën e çmimit, do ngrenë dorën këta. Për të legalizuar në një sallë që është pjellë e paligjshmërisë, është pjellë e bashkëpunimit midis Edi Ramës dhe krimit organizuar, një tjetër vjedhje si kjo, po marr vetëm një vjedhje. Po sa të tilla ka? Janë të zbërthyera të gjitha. U përmend faqja 98 e relacionit. Për një javë me radhë, vjedhjet e projektuara për vitin e ardhshëm janë të zbërthyera të gjitha nga deputetët tanë. Diku e kanë mbyllur rubinetin e komunikimit me popullin, që janë mediat, diku nuk ja kanë dalë dot. Por fakti është fare i thjeshtë. Që ky, që ka vetëm besimin e kriminalëve, madje mund të them në formë mosbesimi, pra duke i futur bedel në rast të tyre, si provë që e kontrollojnë votën e tij, i kundërvjet një partie që ka nderin e privilegjin ta kryesoj në këtë betejë, e cila ka ardhur me votat e pastra të zemrave të shqiptarëve të mbushura me shpresë për ndryshim. Dhe vetëm arsye pse jemi këtu ne, nuk është dëgjojmë pallavrat tuaja. As të shohim tek paketoni të përdorni buxhetin si letër paketimi për vjedhjen e ardhshme, por t'ju aqjerrim këtë perde, turpi, para syve të gjithë shqiptarëve, e t'ju tregojmë që këta janë gati për pak të ngrenë dorën dhe të votojnë një vjedhje tjetër, një vjeçare, të parave të tuaja, taksave të tuaja, të faturave të tuaja, para cilat nuk do t'i kthejnë tek ju. Kjo është arsyeja pse në këtë moment që flasim, fermerët i kenë protestë në Lushnjë. I kenë këmbë atje. Një nga deputetët tanë është aty. Është aty me ta. Ishte nderin e këtij që zhduket tek dhoma e miellit, sa herë që s'përballon dot debatin. Ti ishte atje. Bashkë me të tjetrin që mungon këtu. Që nderi ja don dhe ati tjetë atje. E të kundërshtoj dhe atje, si që ka kundërshtuar Partia Demokratike. Shtimin e TVSH-s mbi inputet bujqësore, të një bujqësie që s'merr subvencione, e vetmja në Ballkan që s'merr subvencione. Kosova ndan 100 milion vit. Maqedonia e Veriut po shkon 120-130 milion, ky s'ndan subvencione për bujqet. I shkatron me vetdije. Nuk i bëhet vonë për ta. Ku shkojnë të 120 milion? Shkojnë të një vepër që nisi 33, shkojnë 58, në mënyrë të paligjshme. Shkojnë për të paguar beketin, që e humbi, dhe mashtron shqiptarët duke ju thënë se kam humbur, jo, s'do paguaj, ndërkohë që pagesa ka filluar. Nuk bën dot shoshen për të mbuluar diçka që s'ka shqiptar që nuk e sheh. Dhe thot mua, më thot, pse s'shkon ti në Belgjik? Po shkon s'pak. Shkon s'pak dhe merr fotokopjen e dëshmisë time në prani të prokurorit, gjyqtarit hetues belg, hetuesve belg, oficerëve të policisë gjyqësore belge dhe autoriteteve shqiptare për Toyota Yaris. Ti e di fare mirë, se ti ke, jo vetëm kaq, por shumë kontroll, ti ndal çështjet penale në SPAK. Ti e ke korruptuar një pjesë të SPAK-ut. Që fashikullin e dëshmisë time prej më shumë se një viti, e ke atje. Merre, botoje. Po ta kisha unë, do ta botoja. Kështu që lëri gënjeshtrat, mos u fshi të dhoma miellit, por thuaju shqiptarëve sot,
se me çfarë morali, njerëzor, prindëror, qytetar e jo më politik, vjen këtu dhe i kërkon deputetëve tu të ngrenë dorën për të rritur edhe njëherë borxhin, të marrësh borxh më shumë se gjitha qeveritë e marra së bashku, të rrisësh taksat më shumë se ndonjëherë që në kohën e Tanzimatit, pa ju kthyer asgjë mbrapsht. Ky është thelbi. Kjo është e vërteta. E kësaj nuk i ikën dot. S'do t'i kishe ikur dot edhe 20 vjet para. Jo më tani ku çdo përpjekje për akrobaci të rrezikon të të thyej eshtrat. Eshtrat e gjuhës dhe eshtrat e mplakura të një mendje perverse, e cila në mungesë të argumentave ka një dhe vetëm një taktik të stërlodhur që e mësuam për mend 8 vite dhe me këtë ka ardhur prapë tu se s'ke gjë tjetër. Sa herë që ne të ballafaqojmë me të vërtetën, sa herë ne të ballafaqojmë me faktet, sa herë të ballafaqojmë me vjedhjen e përditshme që ti u bën shqiptarëve, sillesh e vërtitesh me të njëjtat epitete. Përgjigjen për to e ke marrë e do ta marrësh ditë për ditë, por ky nuk është shqetësimi ynë. Hallët e shqiptarëve janë shqetësimi ynë. Zgjidhja këtyre hallave fillon me largimin e sojit tënd nga politika. Dhe duke qenë që mekanizmin e votës për momentin e ke bllokuar, voto vettingun në politikë. I bindur ti jesh që kjo betejë do shkojë deri në fund, mbaj mend edhe të dekriminalizimit, kujtohu, kjo do të shkojë deri në fund, me forcën e arsyes politike, ose me forcën e qytetarëve shqiptarë, kjo sallë kurrë më nuk do t'i takoj duarve të mpira që ngrihen për të shtuar taksat, për të shtuar borxhin, për të vjedhur shqiptarët, pa i kthyer asnjë qindark prapa, por duke majmur karuselin e politikanëve të korruptuar, oligarkëve dhe bozëve të krimit të organizuar.